Përshëndetje nxënës. Ne sot do të shpjegojmë pllakat tektonike dhe teoria e pllakave tektonike. Për të shpjeguar mësimin e ri, do të nisemi nga situatet e nxënit, e cila është: po të vështrojmë nga lart kontinentet ose në ardh, duket sikur ato kanë një përputhshmëri midis formave të vijës së siluetës tyre. Dhe me të drejtë lind pyetja: imagjinoni si mund të ketë qenë pamja kontinente 200 milion vjet më parë. Pamja e tyre është në ndryshim të vazhdueshëm si pasojë e forcave të jashtme, por më së shumti e forcave të mbrojtshme. Dhe përsëri lind pyetja: si do ndryshojë kjo pamje pas 100 milion vjetësh? Për të shpjeguar mësimin pllaka tektonike dhe teoria e pllakave tektonike, na shërben disa materiale burimore, të cilat janë libri juaj i mësimit, harta e botës, interneti. Unë ju kam sugjeruar edhe në YouTube të shikoni dhe dy pra materiale, të cilat pra flasin mbi pllakat tektonike dhe hipotezat që shtrohen rreth tyre. Fjalët kyçet që do të përdorim më së shumti gjatë këtij mësimi janë Alfred Wegener, teoria e zhvendosjes së pllakave, pllaka tektonike, linja divergjente, linja konvergjente. Arritjet që synohen gjatë këtij mësimi janë që të përshkruajmë teorinë e zhvendosjes së pllakave, të analizojmë prova që vërtetojnë teorinë e shmangjes së kontinenteve, të shpjegojmë shkaqet e lëvizjes së pllakave, të emërtrojmë tre linja tektonike, si dhe të analizojmë proceset që krijojnë linjat konvergjente, divergjente dhe gjatësore. Siç e thamë, një ndër fjalët kryqe ishte Alfred Wegener dhe pikërisht në foton në fjalë është Alfred Wegener, i cili në vitin 1912 vërtetoi se kontinentet zhvendosen, por ai asnjëherë nuk arriti të vërtetonte se arsyen e zhvendosjes së tyre. Vërtetimin mbi zhvendosjen e kontinenteve Alfred Wegener e bazoi mbi disa ide, të cilat janë: malet e vjetra me moshë mbi 2 miliard vjet të pjesës së Amerikës Veriore kanë vazhdim në pjesën perëndimore të Afrikës. Strukturat shkëmbore të maleve të Norvegjisë dhe Grënlandës janë të njëjta. Para 300 milion vjetësh kanë ekzistuar pyjet e qymyrit, si në Europë dhe në Amerikën e Veriut. Mbetjet e dinozaurit të llojit Mesosaurus janë gjetur si në Amerikën e Jugut dhe në perëndim të Afrikës. Dëshmitë e periudhës së njëjtë akullnajave gjenden si në pjesën jugore të Amerikës, jugore, në pjesën jugore të Afrikës, në jug të Indisë, Australi dhe Antarktikë. Dëshmitë shumëta në kohë që pasuan bën që të lindën nga shkencëtarët teoria e pllakave tektonike, sipas cilës rreth 245 milion vjet më parë ka ekzistuar një kontinent i vetëm që quhet Pangea, i cili do të ndahej me kalimin e kohës dhe kontinentet do të zhvendoseshin në pozicionin e sotëm. Dhe pikërisht në foto në fjalë kemi kontinentin e vetëm Pangea, i cili me kalimin e kohës, pra, u shpërnda deri sa kemi strukturën e sotme të sipërfaqes tokësore. Linjat kufitare që ndajnë pllakat cilësohen si zona tektonike aktive të tokës. Çka do të thotë zona tektonike aktive të tokës? Janë pikërisht ato zona ku ndodhin të gjitha lëvizjet tektonike të tokës, qofshin to vulkanet apo dhe tërmetet. Linat janë divergjente, konvergjente dhe gjatësore, dhe pikërisht janë divergjente, konvergjente dhe gjatësore. Këto linja i kemi si në platformat oqeanike, por i janë dhe në platformat kontinentale. Përgjatë linjave divergjente, pllakat lëvizin dhe zhvendosen nga njëra tjetra. Aty krijojnë zonat e qarjes, ku masa shkëmbore dalin në formë të shkrirë dhe ngurcohen duke formuar pjesë të reja në korën e tokës. Zonat e qarjes hasen si brenda kontinenteve dhe në oqeaneve, dhe pikërisht në foton e mëparshme ne mund të shohim, në këtë foton këtu ne mund të shohim zonat e qarjes si në platformat kontinentale, kemi zonë qarje, por edhe në platformat oqeanike. Pllakat zhvendosen me njëra tjetrën përgjatë linjave konvergjente të tyre.
Këto mund të jenë dy plaka oqeanike, një plaka oqeanike dhe një plaka kontinentale, apo dhe dy plaka kontinentale. Plaka gjatësore rrëshohen përkrah njëra tjetrës, nga këto çlirohet energji e cila shprehet në formën e termeteve. Dhe pikërisht, plaka gjatësore në këtë figurën e parë, janë plakat e treta, pra pjesën e fundit, plaka gjatësore të cilat levizin dhe pikërisht në ndarjen në kufit midis këtyre dy plakave, pra lindin ato gjatë levizjes së tyre, pra fërkimit të tyre, lindin ato që janë termetet. Për detyr shtëpie, do të keni të përshkruani shkurtimisht hipotezat e Alfred Wegenerit mbi zhvendosjen e kontinenteve. Detyra duhet dorëzohet deri me datën 8/4/2020. Shpresoj që të jeni korrekt në detyrën e shtëpisë. Të angazhoheni më shumë të gjithë si klasë. Unë çdo ditë mbaj shënimet e mia për nxënësit që janë aktiv, të cilët do të vlerësohen pozitivisht gjatë kësaj periudhe. Duhet mundohen atë të gjithë që ky vit shkollor ta çojmë deri në fund me sukses. Ju lutem, impenjohuni për të mirën tuaj. Pra gjatë këtyre ditëve. Faleminderit.